Tjetër është unë dhe tjetër takim me programin e pamungueshëm tashmë për të gjithë ju. Jemi sërish në Ti duhet ta dish në të vetmin quiz, në të vetmin game show që qëndiset rreth eksperiencave të shpërndara në mediat sociale të garuesve tan. Sot janë tre të tjerë. Gjithmonë interesant, gjithmonë me eksperienca të ndryshme, gjithmonë me aventura të ndryshme, të gjitha do i shohim sot dhe bashkë vazhdojmë të luajmë ashtu siç do të shtuan për 5 milion lek që vërtet të ndryshojnë jetën. Tani, si që i njohim ne, është momenti të njihni edhe ju. E ne të njohim konkurentët tanë. Dhe si që i njohim ne, është momenti të njihni ju. Sot e kemi të zjartë edhe pjesën e stolit të rezervave, po do i takojmë, do i njohim për fare pak. Si fillim të merrem me garuesit tanë, i pari, në djathtin time, është Abeli. Më mbrëmë, mirë se erdhe. Tani, ti je student drejtësie. Po, viti 2. Viti 2 do a theme këtu, do a specifikojmë. Por, si është mekanizmi i lojës, shumë interesant. Nëse thoni, ore, ku e kam parë në këtë djalin, ku e keni parë në këtë program, po nuk ishte ullur, nuk ishte në këmbë këtu, ishte ullur këtej. Sepse erdi të shoqëron të një garues tjetër, i cilë nuk përzeheci shumë mirë. Tani, themi drejtën. Po, njeri u përmërzohet me kalim në kohë, se bëjo. Po, ti. Abel, kush të shoqëron sot? Sot shoqëron kushia ime Hana, edhe shoku im Mateo. Mirë se erdhe Hana, mirë se erdhe Mateo. Kemi pritshmëri për Abelin? Kemi shumë besim. Pse? Ka bërë premtime elektorale, jo? Po. Qarë ke premtuar, ore? Qarë ka thënë? Nuk trekohë, jo, janë sekrete. Ah, drek, d'akord, një drek, okej, në regu. Hana? Ke emocione? Jo. Jo, në regu. Êshtë mësuar me ekranin, Hana? Da, e mësuar me ekranin, shkëllqyshu. Si do dali Abeli sot? Shumë mirë. Sa para do marri, më thuaj të vërtetër? Se diti vetëm që do dali shumë mirë. Kjo është të rëndësishme, dali shumë mirë. Në fund është një loja dhe. Abeli ka dhe një gjë shumë të mirë dhe mund të shpallin fitues që tani është tifozi Milanit. Sempre. Falem dhe mund të ikni ju te. Suksese, Abel, po për para se të kalojmë të garuesja tjetër, do shojmë një set fotove të tua, do shojmë që bëhet, që është përndan, që është kefi, kefi, njoj dhe publiku inë që. Më të regoni, ju lutëm një set foto, është Abeli. Ke këtë fiksimin me muret, se kuptoj, në të shikon, muri, në të këtë delë para muri, ku jemi? Ku jemi të këshili lartë i prokurorisë, si organ njëri pas reformës drejtësi. Që ju studentë dhe drejtësi se keni qef pastaj se aty do shkoni, si është të përë. Po, tjede. Aty do dhe. Dhe është një foto profesionale ime në balkon. Një sekundë, është foto profesionale në balkon? Po. Po, pse nuk është amatore, po është profesionale? Sepse është bërëma për atë fotografi profesionale. Aaa, për këta, dakord, po nuk është shpata morë birë, jo, është dora. Në qëndër, jeti që po shetë dy foto. Po, jam të kë muzeu Marubi në Shkodër. A, nuk është se po shetë këtë foton tjetër e profesionale, jo, është në qëndër, dakord. Dhe, andej pëstaj? Aty jam të kryesia kuvendit në një takim me dy deputet. Qarë thanë deputetet? Kishën një gjithë interesante për sanë, apo gjinjeshtë dhe zakonçme? Më shumë interesant ishim ne se sa thanë. A, ta të gjuan juve. Po, futunin politiko, se nga latë me këta të vjetërit, ona të shmëndët, o qarë bëni. Dhe në fund, je? Në fund jam në Frankfurt, të kura që shuhë dura dashurisë, që vend gjithë këto drynat të dashuruar. Dhe po të regonë përgatësim politike? Jo, jo, po të regoj pashën. A, është të shenja ajo ndërkomtarja? Shumë suksese, pas pak do të njësim lojën me ty, do shkojmë të garuesja e dytë personës. Dhe jo është Blerta. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Kënaqësi. Gjithashtu. Tani, ti je një çike dyzuar, sepse ke studiuar për kanto. Po. Po, pastaj e le fare si profesion, edhe je hedhur në një gjë tjetër në jetën tënde. Po. Dhe punon në një call center. Po. Si është kjo ndarja brënda teje, arti të themi, pra kënga lirike klasike, dhe pastaj profesionit për ditë shmëris, këto gjërat e zyrave, jo se ka në gjithë keqë, po? Jo, për kundra zi, gjë shumë të mirë, sepse provon vete në dy profilet të ndryshme, dhe kur jenë atë dyja profilet mesatarisht plus e sukseshme, ndi e shmirë. Dhe të më thënë, studimet e mija për muzikë, më kam bërë kjo njeri që jam sot jashtë punës edhe brënda. Puna ime është jeta ime e përdiqme. Ti nuk rëse i këndon atyre klientëve në telefon? Jo, nuk i këndoj akoma, po nuk i dijet. Kusht të shëqëron? Kusht të shëqëron? Më shëqëron motra ime Nipi edhe shokuim. Përshëndet dhe mirë se erdhët. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma, ju e jeni motra. Po. Dhe ndoj një porosi që nuk e keni dhenë jashtë skenës, tari në skenë? Po, ka për të bërë një dhuratë shumë të bukur Nipi dhe moment që do fitoj.
Jo, ky është kërcënim, po thua për porosi. Jo. Nuk është kërcënim. Ah, nuk është shantazh, mirë, dakor. Mund të kalosh pak mikrofonin te Nipi, të lutem, më mbroma. Jo, vazhdon. Shpeshherë mua më ndodh të ke mundësinë që ti takoj përpara se të futemi në transmetim të takoj garuesit. Nuk di akoma emrin e Nipit, po nuk dua të më thotë as Blerta as e motra, dua të më thotë ai vet deri në fund të mbrëmjes mbase doja të dal. Pastaj edhe ju, mirë se erdhët. Së gjena. Pritshmëri? Po, pritshmëri pas është strong edhe do të dalim me sukses. Po do dalim pa të gjithë do dalim me sukses. Se kënaqësi është këtu. Faleminderit. Blerta, përpara se të shkojmë te garuesi i fundit, shohim një set fotove të tua. Me kënaqësi. Dhe të shohim ç'bëhet dhe ç'ka qejf të ndash. Më tregoni ju lutem disa foto të Blertës. Pra veten, ke qeftë. Ku jemi? Nisim nga e Majta. Këtu jemi... Ka të rrugë Elbasanit, kam i dhe. Parkimi, po, parkimi bashkis. Këtu jemi në një nga restorantet i mjatë preferuar, Kapelet, nëse e lejo ta përmëndash. Per Lindi pa tjeder, kemi shokar Lindi pa tjeder që po. Këtu gjithashtu jemi në një ambëltore dhe kjo foto është shkripur fillt pasi kemi ngra në ambëlsirën dhe mund të them nga eksperienca që pasi jam ambëlsira foto dalin më të bukura. E morët vesh tani sekretin e lajkeve, ani i gjotë omëll, e dhe pas të dilin foto. A ty duket që ke pini kafe pa sheqer? Jo. Se je i hidhur një qikë të tjetra, apo jo? Ku jemi dhe foto e katër? E katra jemi në një kështu... fast food në Tiranë, okay, në fashë. Në një lokal dhe në fund? Në fund jemi në qytetin tim të lindjes, në Berat. Ok. Po. Dhe s'kemi një gjë për të thëmë për Beratit. Jemi në Berat, Berat është shumë i bukur, qarë do tjetër? Berat është shumë i bukur historik dhe jo vetëm, që mund të shkoni të vizitoni dhe të knaqeni. Dhe ka dhe mbilsira aty dhe mund të dini mirë me fotot. Po. Se aje, bëm lidhë. Ka edhe vënde shumë bukura ku mund të bëni foto që të merrni shumë like. Basit keni ngrën në ëmbëlsirat. Mos harroni atë se është rëndësishme. Faleminderit, sukses dhe të Blerta. Shkojmë tek i fundit, po jo për nga rëndësia, shkojmë tek Mario. Mirëmbrëma, mirë se vjen. Mirëmbrëma, zoti software developer. Dhe jo vetëm. Dhe jo vetëm, po çfarë tjetër? Aktualisht punoj edhe si profesor matematike prej 5 vitesh. Ti je mësues matematike? Profesor matematike, po. Nga njerëz, unë kam pas shumë mirë mësuesit e mia të matematikës në fillore, jo në gjimnaz, paktën jo të gjithë. Po matematika është shumë nuk është për mua, të themi. Ti si ke relatat me nxënësit? Relatat kam shumë të mira. Të kanë me qef. A, do vjen profesor Mario. Kemi si profesor Mario. Mezi presin që takohemi, të shpjegoj, të takohemi nga afër, të këshilloj. Kështu që ke dhe detyrimin sot që të dalësh mirë, sepse do të pyesin nxënësit, thon, po pse jo profesor, se dije përgjigjen asaj pyetje, ti ishe vetë aty e ke postuar foton anë dhe për apo jo. E vërtet. Që dyfish përgjigjësia. Kush të shoqëron sot? Më shoqëron motra ime Kajame. Dhe shoku im i ngushtë Ardit. Me mbroma dhe... Me mbroma. Po në s'një jemi. A, këtë Ardit i tjetër hanë regullë, me mbroma, mi se. Me mbroma, mi se gjeta. Ta shi, për profesorin qërë do themi në një gjë, apo është profesor tjetëri, është edhe software developer, është të zhvillu e të programesh, kështë që... Shpresoj t'i api më të mirën. Se e keme dy mëndje, nuk do t'i apësh më të mirën? Jep më të mirën. Ja, pra, regullë, regullë. A dash i dashur? Shoku i ngushtë. Do fitoj pa tjetër. Pika e fortë ti, cilë është? Matematika, saksia. Qa pyrë dhe bëjdo? Me, në regu, faleminderi, suksese. Shohim një set fotosh në tua dhe pastaj hidhemi me kokë në lojë. Pa tjetër, me kënajsi. Më tregoni disa foto i lutëm të Marios. Aty me siguri e duke fotë një italiani, që po bëmë këshu. Au! Au! Aty foto një qëndër. Jo, ku është? E vërtëm. Fotografia e mesit është një start-up që ka organizuar ambasada Gjermane këtu në Tiranë. Si që nga italianët, ka bova. Dhe është pjesë e projekteve të Lufthansës. Ku aty kam zëdhe vëndin i parë. Industry Solution... Shi, shi, shi. Kam zëdhe vëndin i parë, kam fituar aty. Me Albanën, bravo. E një dhe unë të njërës. Këtej në të majtë, të parku e një pikët i Borova, qarë po diplomuar? Po, këtu jam diplomuar në master. Okay, nuk ndrova për suksesin, punova për të gogja shpreje, shumë e bukur. Jemi në Gjirokastër, nëse nuk më gjenjë në sytë. Në këshurin dhe mi dhe në motrë. Po, se ti nga Gjirokastra vla normal, do kishte një foto Gjirokastre. Pastaj aty me siguri po luan Counter Strike, të dy foto dhe fundit, jo? Jo, aty jam përpjekur nga që kam pasion komentin sportiv, më pëlqen, kam ndërruar prej vitesh dhe nuk e kam gjetur një mundësi që ta praktikoj, pasi më pëlqen, është e pasionet e mija, të komentoj ndeshje sportive dhe e kam praktikuar vetë. Thirrje departamentit të sportit edhe Kristo Thoma.
Ma merë një Mario me bërë një provë, ma të bërë aty se ngele duke komentuar vetëm ti, të vite Mario. Dhe nuk zhgënjej. Dhe nuk do zhgënjej, Kristo, d'akord? Faleminderit. Ashtu, ja, që se thash një fjallë të mirë. Faleminderit. Aty në fund pastaj? Aty kam qenë në një, do më dhe, në një trajnim. Në kam qenë në një trajnim në lidhje me start-upet. Po në Gjvënd? Është bërë tek Universiteti Mesdhetar. Në Tiranë është apo? Po në Tiranë. U duk si jashtë shtetit, sa bukur. Ja, në Tiranë, në lidhje me startupet ku unë aplikoja për startupin tim. E si dole? Shumë mirë. More ndonjë blek? Po. Ah, po të dilë temë, thuaj gjëra, dakor. Mirë, suksese. Faleminderit. Mario, jemi gati të nisim. Patjetër. Ky zonë e Zotrin është raundi i parë i ti duhet ta dish. Do ta nisim me Abelin. Dhe do të shohim setin e tij të parë të fotove për pyetjet e para, janë 6 raundin e parë të ndarë në 2 pjesë, çdo përgjigje sakt vlen 5000 lekë. Shohim fotot, lutem. Tani të lutem të thuaj që nuk jete këngëtar dasmash në. Jo, aty jam kohën e lirë. Te festivali i fëmijëve në Shkodër. Në qendër, po them. Ah, në qendër, jo, thjesht mora mikrofonin. Ah, se më gjave se ato këngëtar të dasmash që bëjnë selfie. Kthehesh festivali i fëmijëve? Po, në Shkodër. Okej. Okay. Po në sytë dielli pse jo, po është cool. Sepse ishte shumë dritë. Ah, shumë natë, bukur. Radio Shkodra, po. Me siguri, po. Duke folur për një projekt që kemi realizuar në shkollë, për okay. Disa punime shkencore. Pastaj këtë e tham te Dasma. Po, aty jam me një biçikletë qytetin tim të origjinë në Shkodër. Në Shkodër. Edhe te foto e fundit në Za Fest edicioni i fundit. Kështu që mbetemi te Shkodra. Po. Bukur. Pastaj Shkodra një temë për bashkë. E pyetjeve, djegim pyetjen e parë me dy alternativa për 5000 lekë. Pyetja është. Shkodra Jazz Festival nisi në vitin 2005 në kujtim të muzikantit të njohur Rock Jakaj, si një rrugëtim andrash që zgjohet çdo ditë ndryshe. Kjo është sakt apo është e gabuar? Po them se është e gabuar. Thot se është e gabuar, a është e gabuar? Jo, që nga e sakt. Ka nisur pikërisht në vitin 2005. Çfarë të shtyu që thua? Mendoj që viti 2005 është shumë i largët për ta nisur, po. Si jeni u djemtë rinj këta, gjithë mendojnë që ka nisur muhabeti kur këta, jo, nuk është. Pa problem, shumë shpesh ka ndodhur që s'ka nisur mirë një garues dhe pastaj ka ecur fort. Kështu që shkojmë menjëherë tek pyetja e dytë, tani është me 4 alternativa, po për 5000 lekë, për Abelin. Ju lutem fotot edhe pyetjen. Pyetja e dytë për ty është: qyteti që ka nisur përdorimin e bicikletës që nga viti 1907 dhe që i shkon thënia jeta është si bicikleta, duhet t'u japësh këmbëve që të mbash ekuilibrin, është Tirana, Durrësi, Shkodra apo Elbasani? Patjetër që Shkodra. Patjetër Shkodra. Pa dyshim. A Shkodra patjetër që Shkodra pa dyshim? Po, është Shkodra, patjetër që Shkodra pa dyshim. 5000 lekë për ty. Sakt, ja, e rekuperuam më njëherë, e morëm vetëm. Dhe shkojmë tani tek pyetja e tretë, kjo është pa alternativa, po për 5000 lekë në raundin e parë për Abelin. Shohim çka kanë përgatitur autorët. Si titullohet kënga fituese e festivalit të 60 të këngës për fëmijë? E kënduar nga dy shkodranët, Irsa Mashi dhe Samuel Martaneshi, me tekstin e Alfred Çapalikut. Kjo faktikisht është edhe kënga ime preferuar dhe titullohej Festivali na Therret. Festivali na Therret. A është kjo përgjigje sakt? A është Festivali na Therret? Kënga fituese e festivalit duhet të jetë sakt, besoj se. Po, festivali na Therret. Festivali 5000 lekë. Sa i sigurt ishme ja, të sigurt. Si mund mos isha i sigurt, jam qenë pjesë e stafit festivalit dhe gjerasti. Je shofer, jo, çesh. Këngëtar, shoqërues i fëmijëve, solist. Okay. Dhe këtu gjerastin përshëndes profesor Çapalikun që ka shkruar tekstin e këngës fituese. Ne përshëndesim patjetër profesor Çapalikun. Do të shkojmë tani tek Blerta me tre pyetje saj të para. Shkojmë tek fotot në fillim dhe pastaj shohim pyetjen që është me dy alternativa. Më tregoni ju lutem fotot e Blertës. Dhe pyetja e parë për ty me dy alternativa është: Dua Lipa përmes një postimi në Instagram në nëntor 2022 njoftoi se do të përmbyllte turneun e saj Future Nostalgia në Tiranë ditën e flamurit dhe në 110 vjetorin e pavarësisë. Kjo është sakt apo është e gabuar? Mendoj që është sakt. Pse mendon që është sakt? Sepse Dua Lipa do vi së shpejti në Tiranë. Dua Lipa ishte në nëntor Tiranë dhe këndoi. Shohim nëse është sakt përgjigje apo jo.
Po sigurisht që është saktë që duhet ku këndoje datë 28, gjithë dynjaja, mori vesh. 5.000 lekë. Shkojmë tek pyetja e dytë për Blerta. Për 5.000 lekë të tjera, pyetje me 4 alternativa. Pyetja është: Bebe Rexha që shkëlqeu me paraqitjen e saj në MTV European Music Awards duhet jetë 2022, u vesh nga stilistja Fjolla Nila e tëra në ngjyrë të kuqe. Jeshile të bardhë blu apo të kuqe? Mendoj të kuqe. Të kuqe. Po. Shohim nëse është e kuqe ngjyra. Jo, ishte blu ngjyra, nuk ishte e kuqe. Okay. Me të kuqe e veshur ti nga trove, nuk ka ulë. Jo. Nuk i fituam 5.000 lekë tani, po kemi ende kohë për të rikuperuar dhe për të marrë veten. Pyetja e tretë tani për Blertën, kjo është pa alternativa, po për 5.000 lekë, vjen tani. Pyetja është: Si titullohet kënga me këto vargje? Oh. Një kja molla që kam dorë, që besa djalë është dimnore, e kam frikë se po e kafshove, ta thën dhamin o. Shpresoj mos të kemi lënë nam. Kënga është jep mamollën në mos gaboj. Po, dhe? Po se le hapur. Pa është jep mamollën në mos gaboj? Jep mamollën, 5.000 lekë. E sakt. Okej, do të shkojmë tek Mario tani. Gati? Gati profesor? Po, gati. Pra do të nxi jetën ty, siç ma kanë nxirë jo besha kam. Shkojmë, shohim fotot dhe pastaj pyetën e parë, raundin e parë për Mario. Pyetja e parë me dy alternativa për ty, Mario, është: Sipas Ciceronit, dashuria është orvatja për të formuar një miqësi të frymzuar nga bukuria. Thell, kjo është saktë apo e gabuar kjo gjë e thell? E saktë. E saktë. Kështu e thoshte Ciceroni? Po, kështu e thoshte, 5.000 lekë. Saktë. Dhe shkojmë po unë për kote pyetja e dytë, që ka 4 alternativa, gjithë në raundin e parë për Marion. Pyetja për ty është: Në cilën vepër filozofike të Ciceronit lindë trajtohet ndër të tjera edhe pyetja në ç'mënyrë mund të jesh mik i dikujt për të cilin mendohet se mund ta kesh armik? Tek miqësia, për shtetin, për ligjet apo oratori? Në cilën vepër? Një nga këto 4 vepra. Ciceroni thotë, në ç'mënyrë mund të jesh mik i dikujt për cilin mendohet se mund ta kesh armik? Ta profesor, do me apësh përgjigje sot? Miqësia, mendoj? Miqësia, mendoj Mario, të qojmë nëse është miqësia. Po miqësia, more Mario, më blizim për miqësia, më blizim për miqësia, 5.000 lekë. 5.000 lekë, shumë. E treta, për ty, pyetje pa alternativa, po për 5.000 lekë, është. Inxhinieri gjerman Konrad Zuse Ja, është kompjuteri Z1 nga mbiemri Zuse. Zuse, ja. Z1 është ishte.
Nuk e fituar këto 5000 lekë të fundit, po nuk ka problem, nuk ka problem. Jemi në balancë të mirë, jemi në balancë të mirë. Do të kthehemi tek Abeli, tek pjesa e mbetur e raundit të parë, me të pyetja e katërt, pyetja me dy alternativa. Shohim fotot, lutem. Shumë tema patriotike paske në këto fotografi, Abeli. Të jam Kosovë. Gjitha janë Kosovë, jam... Jore! Në Prizren, Krusht Madhe, Prishtin, Prishtin, edhe në Prekaz. Se edhe në Prekaz do bëhe ndërtime pa tjetër, se bëhe gjitha dhe. Jo, nuk është ndërtim, është. Që ta sqerojmë. Po, ta sqerojmë. Kula e legendarit Adem Jashari. Exactly. Tani, të, me jepni rrëtën pyetje me dy alternativa për Abeli. Një nga thënjet më domethënëse që vënë pa atë dhe dashurinë e shkruar edhe në bluzën tuaj, unë jam mirë kur ashtë mirë Shqipnia, është e heroit Isa Boletini. Kjo është e sakt apo është e gabuar? Kjo është e sakt. Kjo është e sakt. A e ka thënë Isa? Po, sigurisht, Isa Boletini e ka thënë. 5 lekë. Sakt. Vlen atë dhe dashuria. Dhe shkojmë tek pyetja 5 me 4 alternativa në raundin e parë për Abeli. Monumenti Newborn i promovuar në 17 shkurt 2008, në ditën kur Kosova shpalli pavarësinë. Ka më afër? Kë ka më afër, geografikisht? Bibliotekën Kombëtare të Kosovës, Pallatin e Rinisë dhe Sporteve, Kuvendin e Republikës së Kosovës, apo Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sportit? Te përgjigjemi është Pallatin e Rinisë dhe Sporteve. Pallatin e Rinisë dhe Sporteve ka më afër. Shohim nëse ka të më afër. Po, ka që sa ke qenë në Kosovë këtu tani? Po, e sakt, 5 lekë. E sakt. Shkojmë tek pyetja e fundit për ty, Abel, në raundin e parë. Po, për 5000 lekë, tani është pa alternativa. Gati. Vetëm në Kosovë. Pyetja është. Ishte kryekomandanti dhe themeluesi kryesor i ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe ra dyshmor në 7 mars 1998 në fshatin e tij të lindjes Prekaz të Poshtëm në Drenicë. Adem Jashari. Adem Jashari. Legendar. A ishte legendari Adem Jashari? Emri që po kërkojmë? Po sigurisht ishte Adem Jashari, 5000 lekë. Sakt. Mbyll këtë raundin e parë. Mirë. Na trupu ka bëm të parën, po dhe mirë, atë mirë. Me ndu shumë janë këta djemë të rirë, rinë këshu, atë si. Si e thash gabima dhe të parë, më dhe më falë një rinë, më që kemë. Ok, do të shkojmë të Blerta, me 3 pyetje dhe mbetura për ty, të raundit parë, shkojmë fotot, për pyetje me 4, për 2 alternativa. Foto. Ku është ajo aty? Në Kruj. Në të majtë, në Kruj. Ha, në të majtë. Në të majtë. Është tek... E harrova për në një vend të bukur me gura. Në Durrës. Në Kepi Rodonit. Kepi Rodonit, po. Okay. Kisha te Kepi Rodonit. Pastaj? Pastaj tek Qarshia në Gjakov. Okay. Kruj, Berat, Shkodër. Është Berat jo e bukur me drita? Po. Ah, sa bukur Berati me drita. Okay. Shohim pyetjen e katërt me dy alternativa për Blertën. Filmi i sjell së fundmi nga aktori i njohur Erand Soili, The Spark. Është filmi i parë independent shqiptar-amerikan që do të shfaqet në kinema në Salem të janarit 2023. Kjo është sakt apo e gabuar? Mendoj që është sakt. Mendojmë që është e sakt. Shohim nëse është sakt që do të shfaqet në Salem të Bashkuara të Amerikës. A është sakt? 5000 lekë për të bërë. Bukur. Shkojmë tek e pesta me 4 alternativa në raundin e parë për Blertën. Sa mirë që nuk ngatrohem ndonjëherë unë me këto numra, me këto shifra. Foto dy lutem dhe pyetje. Pyetja është, si njëhet periudha prehistorike gjatë së cilës? Guri është përdorur gjërësisht si material bazë për prodhuar mjete të ndryshme të përdorimit të përditshëm. Dhe alternativat janë, epoka e hekurit, bakrit, bronzit apo gurit? Epoka e gurit, mendoj. Epoka e gurit, kur është përdorur gjërësisht guri. Mos është epoka e tatimeve, është Instagram? Jo! Është e gurit, sakt. 5000 lekë të tjerë. Okej, okay, bukur. Mirë, me ritëm të mirë, shkojmë tek pyetja fundit e raundit të parë për Blertën, kjo është pa alternativa. Ju lutem pyetje.
Pyetja është... Kala e Rodonit e ndërtuar afër detit në shekullin e 15, ishte dhe vendi ku thuhet se kaloi muajin e mjaltit, prisi? Atëre, në mos gaboj unë... Shpresojmë të mos gabosh, cili ishte ky pris? Prisi i Lek Zaharia, një nga të djemt, ose prisi muzakave. Po, më përshkojme prisi e muzakave. Këtët muzakave, princin e muzakave. Mos gaboj. Qoj, shpresoj mos të gaboj. Shpresoj që jo, t'jene sakt. Po Skënderbeu, moj blerta Skënderbeu. E kisha në pak Skënderbeu, por isha në disa Ardenicës dhe Kevit Rodonit. Nuk ka problem. Nuk e thash. Nuk ka problem, nuk ka problem, nuk ka problem. Ok, do të mbyllim, do të mbyllim këtu raundin e parë blerta, dhe shkojmë, ta mbyllim të gjithë raundin e parë tani, tek Mario. Gati? Me tre pyetje mbetura? Gati. Fotot dhe pyetja e katërt për ty me dy alternativa. Ju lutem fotot. Më orientoj të lutem. Nga e majta. Gjirokastër. Shtëpitë. Kaldrim i Gjirokastër. Pastaj? Pastaj në Gjirokastër. Pastaj po në Gjirokastër, pastaj edhe një vend tjetër në Gjirokastër. Pra e kuptuat jemi në Gjirokastër. Pyetja për ty është, me dy alternativa. Ismail Kadare në romanin Kronik në Gur ka bërë një përshkrim për Gjirokastrën. Kjo është e sakt apo e gabuar? E sakt. E sakt. A është Kronik në Gur për Gjirokastrën? Po, është për Gjirokastrën. Sigur, ishtë për Gjirokastrën. 5.000 lekë. Do të shkojmë tani tek pyetja jote e 5. Po. Me 4 alternativa, në raundin e parë. Po për 5.000 lekë, shojmë i lutën foto dhe pyetja. Si që thamë ishme Gjirokastra, dhe pyetja është. Gjirokastra, në qytetë se kishme gjuar kur dheri sot, përfshin qindra shtëpi kull të tipit otoman, me qatit dalluese të gurta dhe balkonet e drujnta. Ky qytet, ndryshe quhet. Krye qyteti i muzikës populore. Qyteti i 1000 shkallëve. Krye qyteti kulturor i Shqipëris, apo qyteti i 1 mbi 1 dritareve. Si quhet ndryshe Gjirokastra. Jo për të vënë presion, po nëse e gabon këtë, nuk do të lënë më të hysh në Gjirokastër, do të heqin dhe pasaportizime. Kryeqyteti i muzikës popullore. Kryeqyteti i muzikës popullore. Të shohim nëse është kryeqyteti i muzikës popullore. Dhe ti nuk shkel më në Gjirokastër. Po një mishkallë, ko një mishkallë, nuk shkel, mos e lejoni më Mario të hyjë në Gjirokastër. Pa bërë të pak të një vit kështu leksion të thellë, ta ndaloni aty në Virua. Mos të vimë këtej. Oj. Nuk bëm dëm, megjithatë, nuk ka problem, sepse kemi ende një pyetje në raundin e parë që është e fundit, pa alternativa. Shohemi lutem foto dhe pyetje. Pyetja e fundit e raundit të parë është: qyteti Antigones, sot parku arkeologjik i Antigones, u ndërtua në nderim të gruas që mbante këtë emër nga prisi. Si e kishte emrin prisi që i vuri emrin gruas? I quhet Antigone. Qyteti Antigone? Kush po? Po me jep një emër tani, se mos ta masim me kalendarit. Në televizionit. Janar, shkurt, mars. Ai... Piroj e pirit? Piroj e pirit a i? A ishte a i piroj e pirit? Ja, ja. Po si jo, po piro, piro, jo. Piro, piro, 5.000 lek, 5.000 lek, e sakt. Okej. Mbaroj raundi par. I lutem jepni një përmbledhje të shifrave ekonomike, që kemi arritur të sigurojmë, bas 6 pyetjeve të para, ku çdo përgjigje e sakt vlente 5.000 lek. Gjendja momentalisht është kjo. 20.000 lek për Mario, 20.000 lek për Blerte, 25.000 lek për Abelin, që është në avantaj me gjitha të, nuk ka gjë për të shqetësuar, sepse kemi një dhe një round tjetër në bas të dytit, pas taj shojmë se kush do të vazhdoj lojen dhe kush do ullet të stoli rezervë për vetë.
Tani kemi pushim të shkurtër këshillash për blerje, edhe do kthehemi pas fare pak në Ti duhet ta dish. Qëndroni me ne. Jemi kthyer në studio pas këshillave për blerje. Ti morë këshillo për blerje, tani vazhdoni të dëgjoni këshillat tona se të bëni ca para, se u kujtova. Ore, aplikoni, ejeni, edhe ti duhet vish, në ti duhet e dish. Janë çdo javë në lojë 5 milion lek që të ndryshojnë jetën. Që mos të bëjmë thirrje kështu të bërtiturat e tjera. 5 milion lek çdo javë në dispozicion për të gjithë garuesit. Kështu që aplikoni shpejt edhe ejeni. Po ju thua, jemi në raundin e dytë. Raundi dytë ka rregullat e tjera. Se cili nga ju tani ka 3 pyetje për t'i përgjigjur. Vlera e çdo përgjigje të saktë është 10.000 lek. Por, tani futet elementi kohë. Çfarë do të thotë? Për çdo pyetje, garuesi i cili drejtohet pyetja ka 7 sekonda kohë për t'u përgjigjur. Nëse brenda këtyre 7 sekondave jep një përgjigje të gabuar ose nuk përgjigjet fare, pyetja shkon tek garuesi tjetër. Pra supozojmë, nëse u pyes Abelin dhe nuk përgjigjet, do shkojmë te Blerta. Qartë? Dhe nëse edhe Blerta nuk përgjigjet, brenda kësaj kohe ose përgjigjet gabim, do shkojmë te Mario. Nëse edhe Mario nuk përgjigjet, kthehemi tek konkurrenti garuesi original, cili do të bëjë pyetja, pra në këtë rast Abelin, dhe japim dhe një ndihmë grafike. Sërish 7 sekonda kohë në dispozicion, dhe një dhe histori, nëse nuk përgjigjet, shkojmë te Blerta, shkojmë te Mario. Nëse edhe Mario herën e dytë mbas ndihmës grafike nuk përgjigjet, atëherë ato 10.000 lek nuk i fiton askush. Qartë? Momentalisht jemi 20.000, 20.000, 25.000 lek. I mbajta mend të gjitha. Fillojmë? Fillojmë. Fotot, pyetjen, 7 sekonda ka momenti që e lexoj, e para për Abelin. Aaaa! 7 sekonda ka momenti që e lexoj, nuk duhet të thotë se do përfshihem dhe do... Ja, nuk do flas. Dakor? Pyetjen, 7 sekonda ka momenti që e lexoj. Mos më flisni më për Milanin. Pyetja është. Cilin ekip më poshtë i Milanin në finalen ku ngriti trofeun e parë të Ligës së Kampionëve? 7 sekonda. Benfica. Benfica. A ishte Benfica? Po Benfica, mëre Benfica! Edhe pasaj, nisi rukëtimi, po nuk flasë do të më shumë, se mund të djekë në i pyet e tjetër, nuk e të gjithë. Okej, 10.000 lek, sakt. Shkëm te Blerta. Shohem, ju lutem, fotot e saj, dhe 7 sekonda nga momenti që i lexoj pyetjen. Dashuria parë, ëh? Po, Kampo. Një, një. Aha. Bukur, më jep një pyetje, ju lutem, 7 sekonda ka momenti që e lexoj. Si quhet kompozitori i operës së parë shqiptare Mrika, të cilit 5 minuta para shfaqjes orkestra i dhuroi në shenjë respekti një shkop të art për të dirigjuar? Në mos gaboj Prenk Jakova. Prenk Jakova. A është në mos gaboj Prenk Jakova? Po sigurisht Prenk Jakova. 10.000 lekë edhe për ty. Do të shkojmë tek Mario në fotot e tij dhe pyetjen e parë në raundin e dytë. 7 sekonda Mario nga momenti që lexoj pyetjen. Ju lutem fotot. Ja, dashuria e matematicianëve. Patjetër. Pyetja. E vlerësuar si një ndër lodrat më të shitura në histori, kubi i Rubik, Rubik's Cube, u krijua në vitet 70 nga profesori hungarez i arkitekturës. 7 sekonda. Rubik... Na, s'ka do në koha, do të shkojmë tek Abeli. 5 sekonda për ty e njëta pyetje. Te këto shkencat egzakte nuk kanë qenë mirë kur, kështu që... Kështu që e lëm me njëra të dhe po. Dhe të dhe Blerta, 5 sekonda, Blerta. Atere, nga logjika po them, kubi Rubik u shpik nga Rubik dhe mori emrin e shpikit. Ja. Okej. Okay. Do kthehemi tek Mario, tek garuesi original, me pyetjen me një ndihmë grafike. Nga momenti që shfaqet ndihma, ke 7 sekonda. Ju lutem jepni ndihmën për Marion. E gërm në O, R gërm B, gërm gërm. 7 sekonda. Elno Rubik. Si? Etno Rubik. Etno Rubik. Tash Etno Rubik. Gjo nuk është Etno Rubik. Abel. Elno me L. Elno me L. Rubik. Po, Rubik. Besoj. Ta thej. Gjo nuk është. Blerta? Esno Rubik. Esno. Ash Esno, sa e mërë të vështirë pas ka pasur.
Jo! Jep më një përgjigje, ju lutem. Erno. Po, te jesi më vash avash? Më the Etno. Etno apo Erno? Po Etno më the. Okej. Ç'të bëjmë zi? Ne. Po te jesi më dal nga dal, do kapim gjithë gërmat e alfabetit, edhe okay, sot ti lëmë përfundim. Nuk i fitoi njëri këto 10000 lekë. Kështu që kthehemi tani, jemi në pyetjen e dytë për Abelin, po në raundin e dytë 7 sekonda nga momenti që lexoj pyetjen, ju lutem foto. Seriale, dhe nuk mund të flas më shumë se kaq se nuk e di se janë pyetjet. 7 sekonda nga momenti që lexoj pyetjen. Ju lutem pyetjen. Shtëpia e serialit Breaking Bad filloi të vizitohej nga shumë ndjekës të serialit, ajsa banorët e vërtet të saj u mërzitën dhe rrethuan atë me një çfarë rrethuan 7 sekonda? Me një shirit. Me një shirit. A u rrethua me një shirit? Jo, nuk u rrethua me një shirit. 5 sekonda blerta. Me çfarë rrethuan? Mendoj që rrethuan me një mur. Me një mur. A rrethuan shtëpinë me një mur? Që për një shtëpi, për shtëpi. Jo. Mario? Rrethuan me një gardh. Me një gardh. A u rrethuan me një gardh? Shtëpia e Breaking Bad? Me një gardh për hekur, më po, me një gardh. Gardh i hekur, gardh. 10.000 lekë. Shë e rekuperuam, s'kisht të gjithë për të shtetsuar. Fancy, serialit. Dhe informacionet, ti duhet të dish. Ke postuar serialin, që ndodhë me këtë? Si e kishte emrin Eisenbergu? Edhe të gjithë të gjithë. Do të shkojmë te Blerta, pyetja saj e dytë, e raundit të dytë. Po për 10.000 lekë, shojmë foto. Ah, dashuria për letërsinë. Pyetja është 7 sekonda nga momenti që lexoj. Në librin Zonja Bovary të autorit Gustave Flaubert, si quhet bashkëshorti flegmatik dhe aspak emocional i emës? Alfred. Alfred. Mos gabaj. Quhet Alfred. Jo, nuk quhet Alfred. Mario? Andrea. Andrea? Mbetemi te Aja? Jo. Abel. Shkencë eksakte nuk është tani. Si? Arnold. Arnold. Arnoldi? Jo, është Schwarzenegger. Kthehemi te Blerta me një ndihmë grafike në momentin që del ndihma, ka 7 sekonda në dispozicion. Me së fillo ka. Në siguri nuk është heshtja. Mario. Suali. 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 Nuk është Suali. Abel, mundësia fundit. 5 sekonda. Nuk më kujtohet. Nuk më kujtohet. Jepë një përgjigje në këti burit flegmatik dhe aspak emocional të emës, more. Shari. Tu kujtua tani, Berta? Tani që le dova, tani që le dova, më kujtua, më kujtua. Pa, Ber, nuk ka problem. Nuk ka problem, nuk ka problem, nuk bëm dëm, nuk bëm dëm. Nuk fituam 10.000 lekë, nuk ka problem. Shkojmë tek pyetja e dytë e profesorit tonë të matematikës, e Mario. Gati? Foto të lutem. Lidhë kërka muzika dy për tre konkurentë dy lidhë muzika, nëse të duket. Dikur si profesion, dikur si pasion. Vjep një rrëtën pyetjen, 7 sekonda nga momenti që e lexoj. Nëse dikush mëson vetë që të luaj një instrument muzikor atëhere, do të thotë se ka mësuar këtë gjë në mënyrë... Autodidakte. Autodidakte. Pa është kjo përgjigje që po kërkojmë? Nëse të duket po, autodidakte, nëse të sakë. Auto, makinë, didakte, dikaste, jo është tjene. Mirë, 10.000 lekë për ty. Do shkojmë tek pyetja e tretë dhe fundit e raundit të dytë për Abelin. Gati? Fotot. Jemi jashtë dhe kuptova, po jemi në Frankfurt, po në Frankfurt. Okej, okay, jemi në Frankfurt. Të shojmë pyetja. 7 sekonda nga momenti që lexoj, pyetja është: përveç kulturës, artit dhe historisë, Frankfurti njihet nga ta pasionuarit e gatimit edhe për traditën e prodhimit të disa salçiçeve, që në të gjithë botën njihen me emrin Frankfurter. Frankfurter. Apo flasim për këto? Që... Imagjinoj sa shpejt e tha, po, sak, 10.000 lekë. Zë po që kam gjën në Frankfurt. Atë? Po, po, edhe një birë, sigurisht. Po, se, pa tjerë, pa tjerë, të suto. Një birë në Frankfurt edhe një Frankfurter, po. 10.000 lekë, sak. Dhe këtu e mbyllë ti raundin e dytë, do shkojmë te Blerta. Gati?
E fundit pyeti për ty në raundin e dytë për 10.000 lek, më tërgoni rrute në fotot. Jemi në? Berat. Që e patëm? Fat, shumë fat. 7 sekonda ka momenti që lexoj pyetjen. Berati njihet si qyteti lindjes artistit të njohur shqiptar që ka interpretuar këngën Lot me ty o djalë, emri të cilit është? Kozma Dushi. Kozma Dushi. Po. Komin po kërkojmë? Po, komin, komin, papjeve, Kozma Dushi, papjeve. Okej, okay, e sakt, mirë. Patëm një moment, kështu, që na duhet që të mblidhë një mëndin, po mi, e mblodhë. E fundit tani për Marian. 10.000 lek. Gati? Po. Shohim fotot, profesor. Tam për qenti nga të mërë profesor të marë në ti. Ha, fundot. Ti dhe dëshirat komentuarit, aji aty nuk je ti, po nuk jam as unë. Aji në mes. Shpesa të bëjmë i kolegë bashkë. Nuk jetë pa në gjigjë. Okej. Okay. Pyetje në lutëm, 7 sekonda nga momenti që e lexoj. Cili personazh njihet si legjenda e mikrofonit sportiv, pasi numëron mbi 10.000 ndeshje të komentuara në më shumë se 50 vite në mikrofonin e Radio Tiranës? Pano Gjigjo? Pano Gjigjo! Pano komentuar për 10.000 ndeshje, nuk besoj. Abel, 5 sekonda? Vladimir Grillo. Vladimir Grillo. O flasim për Ladin? Jo, nuk është Vladimir Grillo. Blerta? U mendoj Ahmet Shqari. Ahmet Shqari. Ka komentuar në radio. Se ai ka komentuar në radio. Shohim nëse ka Ahmet Shqari, jo më vjen. Kthehemi te Mario, një ndihmë dhe pastaj 7 sekonda. Për qendrim. Ky është emri që po kërkoj. Lu Don po Bolovina, Bolovina. Bolovina do të bëlas matematikë. Nuk është ai. 5 sekonda. Abel. Ismet Borova. Ismet Borova. Jo nuk është Ismet Borova. Blerta. Jo nuk është një heshtja e thellë edhe pa fjallë. Jepni një lutën përgjigjen. Ismet Belova. E nga trova me... E nga trova me parukjerë, nuk e lisë. E nga trova me Ardi. Ardi, përshëndesim. Jo, është tjetër. Ky ishte raundi i dytë. Tani më tregoni ju lutem parat, si jemi, që të kuptojmë kush do të shkoj në raundit e tretë dhe do vazhdoj të luaj për 5 milion lek. Si është gjendja? Marion me 40.000 lek, Blertën me 40.000 lek dhe mban avantajin e 5.000 lekve, Abeli, dhe shkon në 25. Kështu që ti je sigur i shkon në raundin e tretë. Tani kthehemi te ju dy. Pam. Është një gjë që ndodhë shpesh. Në ti duhet të dish, sepse konkurentët janë të fortë, pyetjet kuptohet nuk janë shumë të vështira, ndaj them ejani, aplikoni, ejani, ju presim, 5 milion lek, 5 milion lek. Është një pyetje rezervë, e cila nuk mbar të vlerë monetare, e cila është rreth një shifre përgjithsisht, mund të jetë vit, mund të jetë pesh, nuk e di. Dhe duhet përgjigjeni të dy dhe kalon në raundin tjetër, ai ose ajo që ose je përgjigjen e sakt ose që i afrohet më shumë përgjigje së sakt. Jemi të qartë? Po. Pa. Me jepni ju lutem pyetjen ekstra. Për dy garuesit tanë të zbulojmë kush do shkojnë në raundin e tretë. Pyetja është. Sheshi sintagma në Greqi i njohur edhe si sheshi i kushtetutës, se mori këtë emërtes pas kryengritjes popullore të vitit 1967. 67, thot profesor Mario? 1937. 37, thot Blerta. Jepni përgjigjen e saktë. Le të shohim se 1843. Ishit larg të dy. Shumë larg, po për rregullat e lojës. Ajo që kalon në raundin e tretë me 40.000 lekë është Blerta. Profesor, faleminderit. Faleminderit. Të ftoj të bashkohesh me shoqëruesit e tu, e eliminuam profesorin e matematikës. Ha, një akmarrje për ti, bëj shaka. Me gjitha të e shes si spektator, pa emocione tashmë, vazhdimin e lojës, dhe ne jemi gati, miq, për raundin e tretë.
Jemi në raundin e tret të ti duhet e dish, me dy konkurentet, me dy gëruesit e mbetur, me Abelin dhe me Blertën. Regulat e raundit. Se çdo raund ka regulat e ti. Janë 4 pyetje, për se cili nga ju. Vlera nominale, për çdo përgjigje të sakt, është 15.000 lek. Por, nëse ju ndiheni të sigurt për tematikën që mund të trajtohet nga pyetjet, mbasi të shihni fotot që do të shfaqen, përpara se unë t'ju drejtoj pyetjen, atëherë mund të kërkoni dy fishimin e shumës së fitimit, e shifrës së fitimit. Nëse kërkoni dy fishimin dhe përgjigjeni sakt, merrni 30.000 lek. Nëse kërkoni dy fishimin dhe gaboni, do të zbriten 15.000 lek nga shifra juaj originale. Jemi të qartë? Ndërsa nëse nuk kërkoni dy fishim, përgjigjeni për 15.000 lek. Përgjigjeni sakt, merrni 15.000 lek. Nëse gaboni, nuk ju zbriten para. Okay. E ka ekuilibër të madh, 40.000 lek, 45.000 lek. Jemi të qartë? Po. Nisim? Nisim Abelin. Fotot në fillim dhe të shohim, do riskojmë, do rrezikojmë apo jo. Ku jemi? Citadella de Menorca në Spanjë. Në Citadella de Menorca në Spanjë që kemi. Shumë vëdi bukur aty, janë të pesta fotografit nga një ditë vend? Po, po, po. Okay. Si ndihemi në këtë argument? Je përgatitur? Përgatitur, por nuk dua të rrezikoj. Nuk do të rrezikosh. Kështu që do shkojmë për 15.000 lek, bukur. Pyetjen e lutem të parën për Abelin për 15.000 lek. Ciudadela, qyteti port që ndodhet në Menorca, njihet me një pseudonim që në gjuhën shqipe do të thot Kështjell. Kështjell. Është Kështjell pseudonimi? Është e bukura dhe e vjetra. E mirë, mirë, nuk riskuam të pak, nuk humbëm para. Betemi në 45.000 lek. Do të shkojmë, është Villa Ibella në spanjisht. Nickname, pseudonimi, se s'po vjen të fjalë. Do të shkojmë dhe Blerta tek fotot e saj për pyetjen e parë për raundin e tretë. Shojmë fotot dhe pastaj zbulojmë. Do rrezikojmë apo s'do rrezikojmë? Ha lutu dashuro. Po. Dhe më shumë se ka që mësë flasë do të nuk t'i pyetje në cila është. Si ndihesh këtu, në këtë argument, është një libër i preferuar, është një film i preferuar? Është film, një nga filmat e preferuar, por dëluaj sigurt, nuk mund të parashikoj pyetje. Nuk, me, është që ke vështirë të parashikojmë pyetje, po të shojmë pyetjen për 15.000 lek për Blertën. Aktoria Julia Roberts ka zbuluar se gjatë filmit Ha lutu dashuro, nga shia e parezistueshme e picave, kishte shtuar në pesh rreth? Rreth 10 kg. 10 kg? Po. Pyetja ishte për Julia Robertsin? Po. Jo për mua, ishte për Julia. 5 Julia, unë po, 10, okay. Jo Julia tani dhe ti tani. Okay. Mirë që nuk rezikua. 5 kg, 5 e shkreta. Unë po, më shtoja 10. As një para e fituar, po dhe as një para e humbur në pyetjen e parë të raundit të tretë për dy garuesit, do të shkojmë tek e dyta. Përqendrim, përqendrim. Shohim fotot për Abelin. Jeni rrugëve dhe ti, ku jemi këtu? Të jemi në Udine. Në Udine? Po. Okej. Okay. Nuk riskojmë. Nuk, i prerë, nuk duke mos jenë tifozi udinezes. Se, qa do bëjmë? Për 15.000 lek, pyetja e dytë për Abelin në raundin e tretë. Në cili vit u ndërtua Kështjella e Udines? Jashtë fare. Kusht nuk e di këtë? Duhet të jap të sakt apo t'i afrojmë? Apo t'a them eksakt? Nëse pyet në cilin vit u ndërtua? Okej. Okay. 1284. 1284. 1284. 1284. 1284. 1517. Afër, po jo ajsa duaj. Nisën punimet në datë, ka qenë datë 3 prill. E disa zgjatën, dhe pak, mu zgjatën shumë. Për kështjellën e Udinës, 50 vite, për afërsisht. Për afërsisht, për afërsisht. Mirë që i kam batur lejën e ndërtime. Okay. Prap nuk bëm dëm, nuk fituan para, po dhe nuk humbëm. Të shkëm të Blerta. E dyta pyetje për të, në raundin e tretë, shojmë fotot. Puk, puk, puk. Dhe, Shqipëri. Dhe, Puk Shqipëri, mendova se Puk ajo në Tajland, Puketa ajo në tro. Dhe si ndihemi në argumentin Puk?
Një vend me bukurinë natyrore të mahnitshme. Vend shumë i bukur, njerëz shumë të bukur gjithashtu, por nuk dua që të riskoj, dua të luaj sigurt edhe tek puka jon. Luajm sigurt edhe puka jon për 15.000 lekë. Më jepni lutem pyetjen për Blertën. Në stemën e bashkisë së Pukës të bie më një herë në sy shqiponja me ngjyrën. Çfarë ngjyre ka shqiponja të stemën e bashkisë së Pukës? Me ngjyrë të kuqe. Të kuqe? A është e kuqe? Është e kuqe. Okay. Është e bardhë. Ngjyra e shqiponjës është e bardhë. Se jo të gjithë këto pa dhe dashurizmat lidhen me të kuqen, edhe ju tani tani. Prap, nuk fituam, nuk humbëm. Shkojmë tek e treta. Betemi 45.000 lek, 40.000 lek. E treta, për Abelin, më jepni një lutem fotot. Ke parkuar keq atë varkën aty. Ankoruar, do të thënë. Më thuaj ku ndodhemi. Këtu jemi në Mahon, që është kryeqyteti i ishullit të Minorkës. Pra, qyteti kryesor i ishullit të Minorkës. Kryeqytet, sepse është pjesë, do të thënë, kryeqendër. Po më the edhe njërë kryeqytet, do futemi në debat të gjatë bashkë që t'jesh i bindur që nuk do fitosh. Kryeqendër. Bukur. Si ndihemi në kryeqendrën? Prap nuk riskojmë. Prap nuk riskojmë. Se ja këta djemë të ri, nuk rrezikon asnjëherë, ja, sa, ja, fare. Më jepni pyetjen për 15.000 lekë, edhe këta tani. Pyetja është, djathi Mahon, i cili quhet kështu nga qyteti me gjithin emër, arrin shijen maksimale, nëse pas prodhimit, ruhet edhe për të paktën 24 muaj. 24 muaj stazhonatura. Pra 24 muaj, 2 vite. I dyfishova. Mi ishë nuk rezikove prap. Një vit, 12 muaj ishë. Edhe po të thoje 12 muaj, prap du të quanim. Ka që të mirë jemi, po jo, nuk e thoje. Mirë, dakor. Prap, nuk gabuam. Shkojmë te Blerta. E treta pyetje. Përqendruar, gati, sigurt, mirë. Po. Po. Foto. Gjakon puqi. Do të riskojmë apo jo? Jo. Jo, nuk do riskojmë. Mi jepni pyetjen për 15.000 lekë. Ju lutem. Për te muzikës, kompozitori i shquar Giacomo Puccini ishte shumë i apasionuar pas teknologjisë dhe në veçanti pas inxhinierisë. Pas inxhinierisë. Po. Është, po flasim për inxhinierin, kërkojmë inxhinierin. Jo, smartphone e bëshaka, makinave, ishte për makina. Okay. Prap nuk bëm dëm, dhe kështu, barazim e barazim, do më thënë, pyetje mbas pyetje, jemi tek e fundit e roundit të tret, që do të vendosi kush do të shkoj në të katërtin për të luajtur për 5.000.000 lek. 25.000 lek, 20.000 lek. Nuk gjetëm asë një dertë tani. Po mbas e ndronë fati. Keni nevoj të bëjt dy logari matematikore? Jo, nuk keni nevoj. Jeni të qartë vetë. Mirë, logari, janë të qartë, po, kefi për bëhet, ore, shumë të rëndësishme për mua që të janë të qartë garuesi dhe konkurentë. Do të shkojmë tek fotot e pyetjes së fundit, të raundit të tretë, për Abelin, ju lutem të tregoni fotot. Dhe pastaj vendosim, do riskojmë, apo nuk do riskojmë. Jo, nuk do riskojmë. Futbol, nuk do riskojmë. Mendoj se duket sikur shtyj unë pastaj. Jo, dakor. Nuk do riskojmë. Do rrimë 15.000 lekë. Do më jepni pyetjen e fundit, ju lutem. Për raundin e tretë për Abelin. Babai i gazetarisë sportive shqiptare është konsideruar gazetari, komentatori, përkthyesi dhe poeti. Vladimir Grillo. Kalendari, Vladimir Grillo. Vladimir Grillo. Është Vladimir Grillo. Përgjigja e saktë është Anton Mazereku. Është po kërkone. Komentator, përkthys, poet, gazetar, Anton Mazereku. Prap nuk rrezikuam dhe prap nuk gjetëm asnjë përgjigje në raundin e katërt. Tur tek Beshaka. Beshaka. Betem me 45.000 lekë. Dhe tani
ku jemi. Nëse përgjigjet sakt Blerta, shkon ajo në raundin e fundit. Nëse nuk përgjigjet sakt Blerta, shkon Abeli në raundin e fundit. Ku luhet, ju kujtoj për 5 milion lek. Dhe me që jemi këtu, para se të bëj pyetjen, ju kujtoj edhe një gjë tjetër. Gjeni gjatë programit që një QR kodin, afroni telefonin direkt, tak. Dhe ashtu aplikoni me njëherë për qënë pjesë e ti duhet të adish. 5 milion lek gjdo të shtunë. Më qartë dhe më bukur se kaq, nuk kam si t'ua them. 5 milion lek që të ndryshojnë jetën. Bukur. Gati Blerta? Gati. Gati. Me jep një lutëm fotot e fundit për Blerta. Jemi në? Në të majtë? Në Poloni. Në Poloni, në djathtë? Jo, atë jemi në Shkodër. Okay. E para, foto e parë. Pastaj, në... Kam idenë që aty nuk jasë Shkodër në Vaudejës. Po, në Vaudejës. Ha? Diku. Ha, si di gjërë atë unë. Si, a që përtepe që nuk isho fotot më herët, i di. Qati bësh? Ndodhë, ndodhë, nuk kem shumë. Si ndihemi me këto tematika që mund të përafrohen në foto? Mirë. Por prap do luajm sigurt. Po, okay, do luajm sigurt prap. Do luajm sigurt, okay. Kshu jemi tani në modernë, do luajm sigurt. Jepi lutem pyetjen e fundit për Blertën, që do të vendos kush do të shkojë në raundin e katërt dhe të fundit. Duke bazuar në gërmimet arkeologjike, përpara sa vitesh rezulton se është ndërtuar Kalaja e Rozafës, e cila ndodhet në Shkodër. A është rezulton se është ndërtuar përpara 500 viteve. Përpara 500 viteve. Po. A është kjo përgjigje që po kërkojmë? Okej. Një kiosk po, mund të ishte ndërtuar para 500 viteve në Shkodër. Një bujtin, një han, po jo Kalaja e Rozafës, Kalaja e Rozafës. Okej. Se po jo. Jo, mirë, dakord. Ah, më vjen keq. Kjo ishte loja? Po. Nuk kalon në raundin e fundit ti, por kalon Abeli që do të luajë tani me ne për 5 milion lek, ndërkohë 45 mijë lek janë të tua të merr në xhep, vetëm me njohuritë që ke pasur dhe me materialet që ke shpërndar, me eksperiencat që ke pasur vet nga mediat tua sociale. Kaq e thjeshtë është loja. Jemi të qartë? Jemi të qartë. Okay. Faleminderit Blerta, mos lëviz, sepse ne tani do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër këshillash për blerje dhe kthehemi pas pak me raundin e fundit ku luajmë për 5 milion lek me Abelin. Këshilla për blerje. Sërish në studio në bas këshillave për blerje dhe jemi në raundin e 4 me Abelin. 25.000 lek i more. Janë të tuat. Ti gëzosh, kuptohet ku do shkojnë. Do shkojnë të kushërira vogël. 25.000 lekët, kjo është e pa diskutueshme. Se mos merë gjëti tjetëri aty. Të qupa. Bukur. Kjo është sigurua. Tani të luajmë për të para më shumë 5 milion lek. 5 milion apo 50. Ta bëj këtë pyetje që si dia, po je djalë i ri, mo po pse mo je djalë i ri, mo 5 milion. Leku nuk është as i vjetër as i ri. Leku është lek. 5 milion lek. Një kartë monedh me fytyrën e atij xhaxhit që është Skënderbeu, shkruan 5000. 5000. 5 milion lek, kanë 5 milion lek. Dhe një shtëpi në Shkodër. Ku do? 2. Sa duket, pak më lartë që ndisë. Okej, të shpjegoj pak regulore, dhe pastaj të hedhim të nisim raundin. Janë 7 pyetje për ty. Është e rëndësishme që të mbash ndezur 3 ekranat i qëndër, nga pyetja e parë, deri te 7-a që të luash për 5 milion lek. Nëse gabon njërën, do të fiket një nga ekranet, luan për 2 milion lek. Nëse gabon dhe një tjetër, fiket dhe ekranit 2 të mbetet 1, dhe atëre ti luan për 800.000 lek. Po ka bova dhe atë pasaj, që të themu një ziu, nuk... Po prap 25.000 lek i kemi fituar. Qartë? Më zërën e zëdrejnë, kjo është raundi i 4-të, i ti duhet dhe dish. Me pritshmërit e larta për djalin rej që dikur ishte ullur në stolin e rezervave për të shoqëruar një garues tjetër, a i që shoqërove nuk arriti deri në këtë pik, nuk arriti as deri te raundi 3-të, mos ga bëj, u eliminuat të 2 të parët. Mbas dy të parve, kështu që ti që këtu ke një fitore të madhe. Përveç parave që merë, se mund të shkosh të vështë, morat dhe si bëhet kjo punë, kështu bëhet kjo punë, kështu shkohet deri në raundin e fundit. Edhe pse ishe kështu me Blertën, deri në fund fare, për 5.000 lek u vendos. Tani jemi në të katërt,
7 pyetje. 3 ekrane, mbaj ndezur, që të fitosh 5 milion lek. Më jepni ju lutem 3 ekrane të para. Për Abelin. Milano, Torino, Firenze. Për çfarë do doje të ishte pyetja? Për Milan. Për Milan. Mirë, për ajo do ishte preferenca jote. Për Milan. Ore, kaq i vërtet kaq i përgatitur është? Ma thuaj me mikrofon të lutem. Është Milanin. Nuk është se gjeti rastisht atë Benfikën që fitoi. Jo, është mirë, dakor. Okej, mirë. Ti nuk të pyet gjant, ti do marrësh lekët nëse vrit më në fare. Më jepni lutem pyetjen e parë për Abelin. Cili ka qenë kryeqyteti i parë i Italisë pas bashkimit të vendit në vitin 1861? Torino. Torino. Shpejt fare, nuk patin fare as nevojë që të fillonin sekondat. A është Torino? Torino, sakt. Torino qëndroi 4 vjet kryeqytet deri në 1865 që u bë Firenze, ën pas në 71-sin, mos gaboj, u vendos përfundimisht Roma. Kështu që Milano si ishte fare. Po është kryeqyteti i zemrës, i milanistëve. Pa sa filloi 50 sekonda që kanë dispozicion, sa filluan më njëherë edhe për gjithë. Të lumt, bravo. Sakt. Shkojmë tek e dyta, mbetemi me tre alternativa, ju lutem jepni tre ekranet për Abel. Kapele diplomimi. Kapele me streh apo kapele cilindër? Pra, pyetja besoj duhet për kapele. Do një lloj preference? Jo, s'para mbaj kapele. Do një lloj ndihme që mund të vi nga... Se të kujtoj që ke mundësin që të thrasësh ndihme. Vetëm një herë. Nuk. Dakord. Më jepni pyetjen dhe pastaj 50 sekonda për të përgjigjur. Pyetja është. Në cilin imazh shfaqet kapelja që ndryshe njihet me emrin Mortarboard? 50 sekonda. Jam shumë interesuar të mësoj dhe unë, se unë nuk e di. Cili imazh, cili nga këto tre imazhe, pra, shfaqet kapele që ndryshe njihet me emrin Mortarboard. Kapele diplomimi, kapele me streh apo kapele cilindër? Po shkoj me kapelen e diplomimit. Shkoj me kapelen e diplomimit. Shojmë nëse shojmë përgjigje sakt. Po, sakt! Mortarboard. Kapele diplomimi, unë nuk e di. Që mund të më thuash më shumë për këtë? Intuita, asun se di. Ha, more, se më thash nga e di, djaliri, si ta... Oke, okay, bukur, të lumë. Se ti duhet atë dishtë e di, të lumë. Shkojmë të ke treta. Më jepni ju lutem tre ekranet, tre alternativat për Abelin, pyetja e tretë, vazhdojmë luajmë për 5 milion lek. Kemi fituar 25.000, po luajmë për 5 milion. Alternativat janë. Montreal, Copenhagen, Venecia. Që besoj e di ku janë, si janë, për çfarë po flitet. Qa do doje që ti, cila pyetje do doje që ti ishte në këtë mes? Venecia, për desa dhe kam qenë edhe më kam. Jo, cila alternativë. Pyetja, për çfarë do doje? Pyetje recitalist, duke qenë se jam më informuar. Aty e i përgatitur. Shohim, nëse është recitalist pyetje. Më jepni ju lutem pyetjen, 50 sekonda ka momenti që lexoj. Ku u zhvilluan loret olimpike verore të vitit 1976? 50 sekonda. Në Montreal. Në Montreal. Kryeqyteti frankofon i Kanadas. Që është në Kanada. A është sakt? Po, është sakt në Montreal. Bukur. Tre pyetje, të treja të sakta, mbeten tre ekrane. Jemi tek e katërta, na mbetet e pesta dhe e gjashta dhe pastaj e shtata. Qartë? Kuptoj. Sa mirë kur kuptojnë të gjitha nga fillimi deri në fund. Jepni ju lutem tre alternativat. Në raundin e 4, luajmë ende për 5 milion lek me Abeli. Alternativat janë. Freak on a leash, Got the Life, apo Thoughtless? Që janë menute një resor... Jo, nuk janë menute resor. Që janë? Albume, më ndoj, ose këngë. Nuk e një grupin, më thëmë drejtë. Sa them dot, nuk ta them dot. Që më jep një pyetjen, të shojmë. Në videoklipin e cilës këngë të grupit të famshëm Korn, shfaqet aktori Aaron Paul, i njohur për rolin e Jesse Pinkman në serialin Breaking Bad. Tak, lidhja. 50 sekonda. Freak on a Leash, Got the Life, Thoughtless. Thoughtless, më ndoj. Thoughtless. Shohim nëse është pa mendim përgjigja e sakt. Po, e sakt!
E sakt edhe e katërta. Po bëhet gare emocionuese. Është përgjigjur Abeli sakt 4-4 pyetjeve të para, mbetet edhe 56-67. Mbetet ndezur 3 ekrane. Deri tani jemi shkëlqyeshëm. Më jepni ju lutem 3 alternativa. Të kujtoj që ke ende mundësi për një ndihmë nga stoli rezervove. Alternativat, ekranet për ty janë. Kalaja e Beratit, Kalaja e Petrelës, Kalaja e Bashtovës. Pra po flasim për? Kala. Ej, sa, për Kala. Po nuk është këpyrë. Pyrëtja nuk është për qa po flasim. Pyrëtja 5 për ty, me këto 3 alternativa, jemi shumë mirë në loj, është. Në cilën Kala u zhvillua konkursi bukurisë Miss Shqipëria 2012? Një nga këto dhe treja. Në Kalan e Petrelës. Kalan e Petrelës. A ka zgjedhur aty Petri të zhvilloj Miss Shqipërinë 2012? Po... Po te miset më mëngece mo? Nuk i ndjek me thëmë drejme. Shikant. Te të ndjek i njeri u bukurinë. Në Vil Bashtov, në Kalan e Bashtovës, në 2012-ën... Atrakcion që duhet të vizitoj, sepse ato mos kam qenë. Kalan fush, shumë interesante. E vetë në Shqipëri mos kam qenë. Shumë interesante. Dhe jo vetëm në Shqipëri, besoj. Besoj, po nuk e di. Jo, e vetme që është fushore në Shqipëri, mendoj. Te ne, po e po, po. Tjera. Në 2012-ën Petri Bozo aty zgjodhi që të bënte Miss Shqipërinë. Dhe mungesa e njohurisë për Miss Shqipërinë na kushtoi plot 3 milion lekë. Sepse tani në pyetjen e 6 nuk jemi më për 5 milion, jemi për 2 milion lekë. Okay. Si po ecim deri tani? Dua të pyes kushurirën tënde, se ajo duket që është më. Merë mikrofonin, të lutem, edhe më thuaj. Unë mendoj që shumë mirë. Ti po pyes, kështu që ti më thuaj. Ti mendon që shumë mirë. Pa. Këtë të fundit e dije, a kishe idenë? Jo. Sa vjeç ishe ti në 2012? 2. Prandaj nuk e pyet edhe ti, okay. Vendimi mirë. Po ti i dashuri ndjek pastaj këto konkurse të bukurisë? Jo, jo. Nuk kishte çfarë alternative do jep, jam kurioz. Beratit. Beratit. E keni kështu si shoqëriu që do gabonit. Te miset. E keni te miset gabojt. Pyetë për futboll, çive çfarë bëhet? Në çast në cilin stadium luhet 1405-ën? Filan ta thot me data, me orë të saktë. Me... Mirë. Shkëputje e vogël. E gjashta pyetje. Mbeten dy alternativa. Luajmë për 2 milion lek tani. Jemi të qartë? Po. Më jepni ju lutem alternativat për Abelin. ...1485, janë dy alternativat. Po aty po shoh? San Siro. Jore. Më thjesht dihet mirë njeriu kur shikon San Siro. Kaq, kaq kisha, asnjë gjë. Mirë. Luajmë për 2 milion lek. Jemi tek pyetja e para fundit. Nëse më përgjigjesh sakt për pyetjen që do të vi, do shkojmë te e fundit, tek pyetja e hapur për 2 milion lek. Nëse më përgjigjesh sakt vetë ajo, morë 2 milion lek, të shtrënguam dorën të gjithë. E nis vitin shkëlqyshëm e të gjithë të mira kësaj bote. Nëse nuk përgjigjesh sakt këtë pyetje, atëherë shkojmë tek pyetja e fundit, matematikisht do shkosh te pyetja e fundit me për të luajtur për 800.000 lek. Pyetja e fundit qësoj e hapur, nëse përgjigjesh sakt, merr 800.000 lek. Shumë para. Edhe i nderuar e respektuar, prap, fillim viti shumë i mbar, ose nëse nuk përgjigjesh sakt, merr 45.000 lek, që do i marri kushurira ato tham tani. Nuk kemi çfarë bëjmë, tham fjalën, nuk kemi çfarë bëjmë, nuk kemi. Më jepni lutem pyetjen e para fundit për Abelin. Në titullin e dish, për 2 milion lek. Pyetja është: në cilin vit është krijuar vepra Lindja e Venusit? Atë është ndër muralet kryesore të Botticellit. Dhe kam një bluzë atë. Dhe bashkohet me 1480. Atëre ti duhet ta dish. 1480 është përgjigja. Më thoni ju lutem nëse është saktë 1480. Nuk kam as nga të hidhëm këtu, se janë... Ja të vogla këto hapsira. 1485. Me që kishe bluzën dhe ishe shumë e sa, ishe shumë i bindur. Po kërkohen ndim, kërkohen një ndim, se nuk i dihet. Basi e di ku shirë a vogla. Ska as nga të hidhët njëri. Mirë, mirë.
Lajmi i keqë që nuk luaj më për 2 milion lek. Por, lajmi mirë është këtë pyetja e fundit, që nuk ndodhe aq shpesh. Dhe luajmë për 800.000 lek për qëndrohu. Është pyetja e hapur. Ke 50 sekonda. Duhet të mbledhësh gjithë mendimet e tua dhe të më japësh një përgjigje. Jemi gati? Jemi gati? Ai, gjithë emocione, kushuria ka siguruar 25.000 lekë, s'ka problem sot, si fiton 800.000, si fiton 800.000, do marrë lekët e mia, s'ka problem. Mirë, më jepni ju lutem pyetjen e 7 dhe të fundit në raundin e 4 të titujve të ditës për Abelin. Jemi të Breaking Bad. Seriali preferuar. Përgatitur. Më jepni ju lutem pyetjen e fundit për Abelin për 800.000 lekë. Në sa grad zier elementi samarium i lidhur simbolikisht me serialin Breaking Bad? 50. $200. Me 14 sekonda të mbetura në kohë, përgjigja e Abelit është $200 për 800.000 lek. Të shohim a është e saktë. 1794°C dhe lidhet me serialin Breaking Bad, se Samariumi përdoret për të kuruar kancerin e Eisenbergut. Në tabelën e Mendelejevit është numri 62, po t'jap ca informacionin ti kesh për herën tjetër kur do luash për 800.000 lek. Tep është, duke qenë numri 62, është dhe numri total i episodeve të Breaking Bad, pra kjo është lidhja që kam bërë. Po siç themin në Shqip, kur nuk ke gomarin, do i bjerë Samariumit. Jo, kur nuk i bje do të gomarin, do i bjerë Samariumit. 25.000 lek. A që arritë më fitoj që dojë sekwestroj policia të atim taksa të ty kushurira voçken, kështu që ti gëzosh, Gjan, shumë mirë. Ishte një lojë shumë e bukur. Unë të falenderoj, ju falenderoj edhe juve konkurentëve të tjerë, garuesve të tjerë. Shkuam deri te pyetja e fundit, nuk ndodhë shpesh këgjë, të lumt, në emocionove të gjithve. Jam i bindur që i ka rëgëtuar ti dhe tjerët, po ti, si dhe mos rëndur e fundit, ata që në ndjekin në shtëpi. Faleminderit. Edhe vit të mbar. Dhe lexo mirë kur sheh serialet, se ja, është për kaq, duan të po të bëjë një lidhje kështu. Ah, 800.000 lekë. Edhe ju që na ndiqni nga shtëpia tuaja, faleminderit që ndoqët edhe këtë episod. Të titujt ta dish, ju kujtoj të del QR kodi gjithkohës gjatë episodit, afroni telefonin, kamerën tuaj, e shtypni atë adresën që ju del dhe aplikoni direkt, sepse edhe ti duhet të vish, në ti duhet ta dish. I vetëm program që duke marë, bërë bashkë të gjithë eksperiencat që ke shpërndarë, që ke fotografuar, që ke komentuar, që ke pëlqyer në gjithë mediat tua sociale, të sjell këtu, të qëndisë një lojë të bukur, dhe ti del me para nga studiot e RTS-s. Ju falenderoj që na ndoqët, ju uroj natën e mirë.